çelën lulet e fshatit. Kur shiu që prisnin, nuk po binte. Njerëzit që jetonin në fshat, ngelën në një gjendje shumë të vështirë. Së fundmi vendosën që të luteshin. Morën me vete dhe vete u rritura, deret që nuk ishin qumësht. Fëmijët e zbehur të dolën në majë të kodrës. Atje therën kurbane dhe bën lutje që të binte shi. Por nga qielli nuk ra as edhe një pikë shiu. Kur po përgatiteshin që të ktheheshin, një grua e moshuar tha: "Prisni! Më dëgjoni mua! Në shtëpinë e Halimës është një foshnjë nga Meka. Pasi ka ardhur ai, shtëpia e saj është mbushur plot me begati. Ai është një foshnjë me shumë fat. Ta sillim atë këtu. Kur të vi ai, ndoshta lutjet tona do të na pranohen." Ata që ishin mbledhur për të lutur, i than Halimes që ta sillte foshnjën. Kur ajo e mori foshnjën dhe po dilte në kodër, teshit ja mbulonte fytyrën e trëndafilt për ta mbrojtur nga dielli. Në atë çast, pa se nga largu shfaq një re e bardhë, ul si një tyl dhe e mbrojti fëmijën. Tashmë kishte kuptuar shumë mirë sa ishte një foshnjë shumë i veçantë, por këtë nuk ja tregoi askujt. Njëri prej njerëzve mori fëmijën nga krahu i Halimes dhe pastaj filloi të lutej. "Ky fëmijë është Muhamedi Mekas, i cili i ka sjell begati shtëpisë ku qëndron. O Zot, na lësho shi." Menjëherë pas lutjes, qiellin e mbushën re të shiut. Reja që pak më parë mbuloi foshnjën Muhamed alayhi salam, gradualisht u rrit dhe u kthye në një re shiu. Në fshatin e Badijes, befas i huan zërat e gëzimit. "Shi! Shi, shi!" Tashmë në fshat kishte një atmosferë feste. Lulet filluan të çelnin. Fshati u zbukurua përsëri. Pas asaj dite, kafshët u ngopën me bardh dhe njerëzit me mish dhe me qumësht. Ndoshta shumë njerëz nuk e kuptuan, por ata që mendonin dhe merrnin mësim, kuptuan se kjo begati u erdhi për shkak të foshnjës Muhamed alayhi salam.